për parandalimin e shpërndarjes së virusit COVID-19, gjatë ditës së dieshme nga Qeveria Republikës së Maqedonisë së Veriut, u vendos që nga sonte të filloj ora policore në të gjithë territorin e shtetit, prej ora 22 deri në 5 të mëngjesit. Qytetarët të anketuar në Tetov shprehen se ora policore është e nevojshme për ruajtjen e shëndetit. Disa të tjerë nuk e arsyetojnë, ata thuan se mund të jetë edhe çështje politike, me çka deri në ora 21 punojnë të gjithë lokalet. Si mbas matematikës shumë e thjeshtë është kjo, ora policore dhe vete bëjmë ne për ora 10, ne mbilna, shkojmë pushojna, plena, normale. Në atë aspektin tjetër, që ka bëna e engot, e mirë, shë më vënohën, ato më rinë rëse bëndë një të bime, më së rinë mbas. Brisa në gjatë levizjes, jemi në në për kafanë, në për kafiqe, në për zemë, disa gjatë tjere, ditën, të në ditën rinë prapë bashkë. Edhe kjo diçka thjesht më duket. A për gjatë tjera, ma fele, si dim qërshis politika e ekonomike, qka mendojnë, qka bëjnë, kështë si e jonë nga praktika. I shqyqoj rastin e skiatorve, gjithë qka vinë turizat nërë, gjithë rinë reshtë, afër njëni për tjetrin, e ku ati, qka bëjmë ati, qka bëjmë ati? A mos bisedojmë në mbasora dhe ku të shri, vetëm rrugacët. Provën policore jam shumë dakord, belemit duhet jetë e ditën. Edhe të ketë rregulla për gjithë, jo vetëm për ne Shqipnisë, por për të gjithë rregulla dhe maskës. Duhet bëhet si se kina problem. Në një gjë normal. Jo, është më të arsyeshme. Po, po. Ne nuk kanë merr vënë ora për shkar, nuk kanë merr. A mos të skeçit bush. Edhe kur vendosin në në skeçit bush, çajo është. Për mua nuk ka problem as pak. Problemi atë tre që sin mrenda, ato problemi. Si mbas mundjeve si e po paraqesin, ka nevojë. Si mas mundit, për sa e vërtet, s'jam definitiv aqi i bindu se duhet. Por restorantat, a pak keq, që ato identitojnë. Për poplin, kështë nuk o kur gjo, as gjo sa për poplin.